Përshëndet, unë jam Neki Emra dhe kjo është intervista ime 60 sekonde për Privé. Kur do të bësh baba? Kur don zot. A je i lumtur me zanën? Po mjaft. Sa herë ke marr gjop nga policia? Nuk i kam numëru, po kam marr disa herë. Çka kishe sakrifikuar për miqtë tu më të mirë? Për miqtë më të mirë kisha sakrifikuar çdo gjë. A beson se do ta fitosh festivalin e RTS-s? Sot në mëngjes jam zgjuar me besim të plotë, derisa Donald Trump u bë president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, unë më ftuat edhe Eurovisionin pa problem. Kënga jote më e preferuar? Një dhimbje mbetë ti. Donald Trump apo Hillary Clinton? Normal që Hillary. A jeni i mirë në kuzhinë? Lidhje s'kam. Bashkëpunim me Rita Orën apo Dua Lipën? Rita Ora. Kush i paguan faturat në shtëpi? Po e kemi me sipas momentit, herë unë, herë zonë. A je gjeloz? Nuk besoj që jam gjeloz. Çfarë marrëdhënie ke me miqt? Me miqt kam marrëdhënie jashtëzakonisht mira i dushëm. Apo don Leila? Miro me pas sa më shumë Leila se po na lehtësohet jeta. A është vërtet që të sundon gruaja? Nuk është e vërtetë. Për hatër të dashurisë, a kishe bërë marrëdhënie intime në publik? Në publik jo. As për hatër të dashurisë? Jo. Publik, jo publik. Marrëdhënia intime është intime, vetë fjala intime në kupton që dush me qenë vetë.